Fjalë të urta për prindrit. Nuk ka gjë më të ëmbël se atë dheu dhe prindrit. Prindrit që janë të ashpër, bëjnë fëmijë më të mirë. Me prindin, mos u përpiqni të provoni se keni të drejtë. Mos debatoni me prindrit, dhe nëse keni të drejtë. Pas çdo gruaje të fortë, fshihet një baba tiran. Nuk mund të mendoj për asnjë nevojë tjetër në fëmijëri aq të fortë sa mbrojtja nga babai. Mos mirënjohja me zezë, por dhe me shpeshta, është mos mirënjohja e fëmijëve ndaj prindërve. Nënat i duan fëmijët e tyre më shumë se baballarët. Dhe kjo sepse së pari, lindja është e dhimbshme, dhe së dyti, ato janë të sigurta se fëmijët që kanë lindur janë të tyre. Vendimi për të pasur një fëmijë është vërtet i rëndësishëm. Ju vendosni ta lini zemrën të qarkulloj jashtë trupit tuaj për gjithmonë. Ka baballarë që nuk i duan fëmijët e tyre, por nuk ka gjysh që nuk i adhuron niprit e tij. Një burr plaket ditën që humbet nënën e tij. Prindrit mund të japin vetëm këshilla të mira dhe të tregojnë rrugën e duhur, por formësimi përfundimtar i karakterit të një burri është në duart e tij. Do të doja t'i kisha thënë babajtim se e dua dhe një herë për para se të vdiste. Një shenjë mirë e një njeriu të mirë është se ai e do baban dhe nënën e tij. Një burë e di kur fillon të plaket, kur fillon t'i ngjaj babait të tij. Gjëja më e rëndësishme që prindrit mund të mësojnë fëmijëve të tyre është se si të kalojnë pa ta. Ashtu si bukuria, shpirti dhe zemra janë gjithmonë rezultat i prindërve të varfër. Zoti nuk mund të jetë kudo. Kështu që ai krijoi nënat. Prindërit janë si Zoti. Ju dëshironi të dini se ata janë atje, diku, dhe dëshironi që ata të mendojnë mirë për ju, por ju i telefononi ata vetëm kur keni nevojë për diçka. E nisa jetën me dy avantazhe të mëdha. Pa para dhe prindër të mirë. Nëse nuk jeni urryer kur nga fëmia juaj, nuk e një qënë një prind i vërtet. Nëna dhe babai i detyrojnë gjithë shka fëmijës. Fëmia nuk u ka borç asgjë. Dy gjëra që fëmijët duhet të marrin nga prindet e tyre janë rrënjët dhe krahët. Nuk ka rëndësi kush ishte babai im.
ajo që ka rëndësi është se kush e mban mend si ishte. Nëna ime vdiq kur isha 6 vjeç. Po të kishte jetuar ajo, mund të mos kisha punuar aq shumë sa kam punuar. Ku ka një nënë në shtëpi, gjërat shkojnë mirë. Kur je nën, nuk je kur vetëm në mendimet e tua. Ju gjithmonë mendoni dy herë, njëherë për veten tuaj dhe tjetrën për fëmijën tuaj. Kur je një nën e mirë, gjithçka falet. Prindrit janë njerëzit e fundit që duhet të lejohen të kenë fëmijë. Mëmësia. E gjithë dashuria fillon dhe mbaron atje. Nënat i janë të gjitha paranojake. Të kesh fëmijë nuk të bën princ, ashtu sikurse të kesh një piano nuk të bën pianist. Problemi i parë i prindërve është i mësojnë fëmijët e tyre se si të sillen në një shoqëri të mirë, dhe e dyta është të gjenë një shoqëri të tillë. Për një adoleshent nuk ka asgjë më të bezdisshme në këtë botë se sa një prind. Kursimi është një gjë shumë e mirë, veçanërisht nëse prindrit tuaj e kanë bërë atë për ju. Vetëm pasi të bëheni nën, fillon gjykimi juaj për të tjerët, dhe ngadalë shndrohet në dëmshuri dhe në mirëkuptim. Dy temat më të mëdha që prindrit duhet i ndihmojnë fëmijët e tyre janë seksi dhe parat. Janë temat për të cilat prindrit e kanë më të vështirë të flasin. Shumica prej nesh bëjnë prindër shumë kohë për para se të ndalojnë së qeni fëmijë. Kur prindrit bëjnë shumë për fëmijët e tyre, fëmijët nuk bëjnë shumë për veten e tyre. Atësia dhe mëmësia është fusha e fundit në të cilin punësohen amatorët. Çdo mashkull fshi brenda vetes një zonë të brendshme femërore, të dominuar nga nëna e tij, nga e cila nuk mund të çlirohet kur plotësisht. Nga femrat e tjera mund të shpëtohet. Dikush mund të dekurajoj dashurinë e tyre. Por nga nëna, kush mund t'ju shpëtoj? Mami dhe babi ishin ende fëmijë kur martuan. Ai ishte 18 vjeç, ajo 15 dhe unë 3. Nëna tona mbeten gjithmonë njerëzit më të çuditshëm, më të çmendurat që kemi takuar ndonjëherë. Fatkeqësia më e madhe që mund të ketë një njerëz i zakonshëm është të ketë një baba të shquar. Televizioni është një prind i tretë. Është normale të jesh jetim në moshën 57 vjeçare. Normale, por e papranueshme. Një nën që është një nën e vërtetë, nuk është kur e lirë.
Baba im pati një ndikim të thellë tek unë. Ai ishte i çmendur. Ndikimi më i rëndësishëm tek një fëmijë fillon me lindjen e prindërve të tij. Me dashurinë e nënës në fillim, jeta na dha një premtim që nuk u mbajt kur. Frika ime më e madhe është vdekja e prindërve të mi. Kam frikë se një ditë do të më duhet të rritem. Mos u shqetësoni se fëmijët tuaj nuk ju dëgjojnë kur. Ajo që duhet t'ju shqetësoj është se jeni gjithmonë në vëzhgim. Duke imagjinuar se jemi ekskluziv ose përgjegjësa kryesor për suksese dhe dështimet e fëmijëve tanë, është një mit narcist. Nëse keni një fëmijë, ju jeni prind. Nëse keni dy fëmijë, ju jeni gjyqtar. Babai im nuk ngriti kur dorën ndaj asnjërit prej fëmijëve të tij. Përveç se nëse ishte për vetëmbrojtje. Nëse teoria e evolucionit është e vërtetë, si ka mundësi që nëna të kenë vetëm dy duar? Kur isha fëmijë, prindrit e mi lëvizin gjatë gjithë kohës, por unë jeja gjithmonë. Babai më rrihte me rripin e tij derisa e mbante ende. Mos haroni ditën e nënës, ose si quhet në Hollywood, dita e gruas së tretë të babait. Zemërimi nënës është si bora e pranverës. Mund të bjerë shumë, por do të shkrihet shpejt. Për të kuptuar dashurinë e prindërve, do ta kuptoni vetëm kur të keni fëmijët tuaj.